Të nderuar shikues, minutat e fundit të emisionit kemi vendosur të dedikojmë një familje të cilët shumë të suksesshëm të dy në profesionet e tyre, por që sigurisht se në mes vete kanë edhe një raport të shumë të afërt dhe për të marrë shembull patjetër. Me mua në studio është profesori Jaja Koka, deputet, njëherë është profesor ndërkombëtar i fizikës, i shoqëruar bashkë me vajzën e tij, zonjën Arta Koka Grubi, drejtoreshe burimeve njerëzore dhe ligjëruese. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni këtu. Faleminderit, përshëndetje juve. Është kënaqësi t'ju kem në studio të flasim për diçka tjetër, le të themi prej natyrës së punës së juaj, të flasim për raportin që ju keni si babë e bi dhe për atë se si keni arritur ta menaxhoni, le të themi, punën edhe familjen. Profesor, e di që për juve ka qenë kjo ftesë paksa skeptike duke qenë në kohë pandemie dhe po më thoje më herët që është hera e parë prej kur kanë nisur rastet që ju keni largu maskën, duke qenë se edhe ne këtu e kemi distancën dhe ju jeni vaksinuar. Po, spari të shfrytëzoj rastin të përshëndes juve dhe gjithë shikuesit atje, gjithandaj që na shikojnë nga zemra, përshëndetje. Dhe natyrisht kjo fatkesia pandemisë ishte botërore, prandaj me që njoh një nivelin nanoteknologjik, esencën e saj informative, që është niveli më imt, më i thokt, më shkencor, atëherë dija që është e domosdoshme përposh të tjera të demonstroj se si duhet sillet njeriu në mënyrë që të bëhet të futet zinxhiri i përhapjes së pandemisë. Kjo është arsyeja pse sot për herë të parë hoqa për arsye se ka filluar pak të relaksohet, por megjithatë konsideroj se duhet kemi kujdes edhe më tutje. Dhe ju që të dy jeni të vaksinuar, keni marrë të themi dozën e parë, që jeni akoma më të mbrojtur. Po, me thënë vërtetën, Arta, doktor Arta, është për kujdes, me që se unë ndonë se jam ekspert i kompjuterve, por kjo është për kujdes për më fut emrin atje dhe pastaj ka caktuar, ka facilituar edhe kohën e vaksinimit e kështu që edhe unë e kam marrë për dozën e parë. Arta, do të di cili është raporti jut me babain? Si ka qenë ndoshta në fëmijëri, a është zhvilluar më shumë, apo ka qenë i njëjtë siç është sot edhe gjatë viteve tutje? Është pothuajse i njëjtë, s'ka ndryshuar edhe pse unë kam bërë shumë vjet, mu babi ende më tret pula babës, po bardha babës. Kështu që ka mbet pothuajse i njëjtë, ky ende kujdeset sa që kam problem diçka i parë është që thras atë me probleme, jo vetëm mia po edhe djalit tem. Po fatmirësisht s'po ka shumë, s'ja lodhi kokën kohëve të fundit. Për ndryshe, ka qenë person i cili gjithmonë ka kërku shumë, çdo herë shumë e ma shumë prej meje. Do me thënë nuk më ka lënë asnjëherë fatkeqësisht më relaksu. Raporti ka qenë interesant i lidhur gjithmonë me aktivitetet e mia, si shkollore, si jashtë-shkollore. Do me thënë nuk kemi qenë babë e bi që e mi ullë para televizionit edhe kemi bisedu shumë. Po ka qenë personi i cili më ka qunë balet, i cili më ka qunë shkollë të muzikës, i cili më ka qunë në kurs të gjuhës angleze, i cili më ka mbajt ndoshta deri në 2 natës më të mësu matematik, më kujto gjyshja e me ndjera, shpesh thoshte po i ftofën të vajzës kam të më mbulej keme një farë bulese që ka qenë, që më mbaj kjo afër zakonisht. Do me thonë, ky ka qenë paka shumë lidhja në mes babë e bi që kemi pas, edhe ka mbeti njëjti. Sarë që vjen pyet për punë, pyet për në atë kohë për doktoratur, tash tanko bën presion për botime, kështu që s'ka ndryshuar. Ka ndryshuar shumë. Do thotë keni qenë një baba kërkues, keni kërkuar më të mirën nga vajza. Sot kur kthehesh edhe mendon vite përpara, keni bërë gjën e duhur që keni kërkuar kaq shumë, edhe sot ajo është e suksesshme në karrierën e saj. Po, shikoni, ju para se të hy këtu më pyetet përkundër aktivitetet tua profesionale, që të bëhesh i suksesshme si ke pas mundësi që të bëhesh edhe edukator i suksesshëm në familje. Po, mi e thonë vërtetën edhe prej shembujeve negativ mëson njeriu. Më kujtohet Marlon Brando, është shumë i suksesshëm si artist, ju dini, por vajza e tij ka përfunduar në vetvrasje, kështu me droga tjera. Prandaj kam patur kujdes që të bëj një kontribut. Ti varësisht se çfarë jep prioritete, cilat janë prioritetet tua jetësore. Profesioni është një, por ndërtimi i fëmisë është diçka tjetër. Ti kur të ndërtojsh një shtëpi është objekt i vdekur, do me thënë ndërton edhe ato janë të palosura. Kurse ti nëse kontribon modulimin, ai themin, moderimin
e zhvillimit, atëherë ai zhvillohet ose ajo zhvillohet gabim. Prandaj duke jam munduar që aspektin sparit, do të thonë trupor, si që përmendi aktivitetin fizik, mandej edhe me shembull konkret kjo rrit në aktivitetet mia fizike, të karates, e kështu me radhë, por që tjera, do të thonë me aktivitete fizike, dhe vazhdimisht e ka pjesë fizike, aktivitetin fizik ka pjesë të përditshme. Do të thonë ka edukatën fizike të mbjellur për mirëqenien e trupit. Por njeriu ka përveç trupin e ka edhe mendjen kognitive, do të thonë për më të mësuar. Dhe me qenë se babën e kom pas intelektual, do të thonë shkolluar në Europë, në Romë, ai mund ka mësuar në klasën e parë apo të dytën mi ka mësuar thysat. Prandaj ne ishim në Bregdet atje dhe tash inspirimi Arkimedit e unë ashtu, hajde babi luajmë ja bëjsha ekuacione, do të thonë me një të panjohur. Oj non, baba po mëson matematik, thusi ashtu. A di se kjo jo për tjetër, po thoshte lema zhvillohet që i kanë mirë normale, se ajo është psikolog, do të thonë ka kulturë nga shkencat shoqërore, është shumë kompetent, është pothuajse jo pothuajse si filozof është më kompetent edhe psikologë ndoshta në Kosovë. Dhe ajo dinte mirëvajtjen e saj, thotë mos e stërtë pra, por megjithatë, do të thonë pjesa kognitive jam përkujdesur që të zhvillohet edhe pjesa emocionale apo shpirtërore, që është shumë e rëndësishme me atë pjesën, do të thonë, artistike, dhe që për fëminisë kemi filluar të lexojmë, do të thonë prapë kur si ka ditë akoma Germat apo si ka ditë gjitha fjalët, kemi filluar të lexojmë. Para çdo gjumi kemi filluar të lexojmë libra kështu me radhë. Prandaj u bë deli poetik aq i lartë sa që filloi për të botuar në pioneri dhe në ditë e pruni atë tha babi që kom marrë në honorarin e parë, ishte fëmijë i vogël. Ishte shkuar kështu ju kishte botuar poezitë në pioneri kështu me radhë. Domethënë ajo pjesa artistike, pastaj ka pas aftësi, domethënë edhe artistike në komunikim me njerëz. Po natyrisht edhe baletin, siç e përmendi, edhe muzikën na kënaq të gjithmonë me ato interpretime, domethënë pianën e ka në shtëpi. E themi e gjithanshme, edhe në fushën e artit, edhe në shkencë, do thotë ju ja keni ofruar të gjitha mundësitë që ajo më pastaj nesër kur të bëhet e zoja, ta zgjedh vetë atë se çfarë pëlqen të bëjë më shumë. Ndërkohë Arta ka qenë babi prezent shpesh në jetën tënde duke qenë edhe i angazhuar, e ke ndjen ndoshta ndonjëherë mungesën e tij për shkak të punës së tij edhe ke thënë të ishte më mirë këto se sa që është me punë. Babi ka qenë në Zagreb edhe në Rusi, në pjesën kur ka përfundu doktoraturën edhe postdoc sa i di unë. Kam qenë shumë e vogël, kështu që nuk më kujtohet shumë ajo periudhë kohore e mungesës tij. Më kujtohet në shtëpi më shumë ndoshta Axha edhe Daja që janë për kujdes ndonjëherë për neve, ose mund të them më shpesh se sa që është des. Përndryshe ajo periudhë kohore nuk më kujtohet shumë. Mandej kur jam rrit, mandej kur më kujtohen gjanat pak më shumë, nuk kam pas ndonjë mungesë, pasi që unë kam qenë në Amerikë, edhe pse mandej ndërkohë ai shkoi në Kuvajt, unë ndërkohë martova. Domethënë mungesa nuk më kujtohet shumë. E vetmja storje që më kujtohet është kur ka shku babi në Rusi, qenë knasmu, qaq jo mërzit sa kom shku të mjeku me temperaturë. Po kjo është një storje që ma kanë tregu këtat familje. Sigurisht se jo nuk e Për ndryshe ndonjë munges diçka tjetër më kujtohet. Por profa, me siguri e mban mend si ka qenë, ndoshta ajo periudhë kur ke qenë larg familjes, larg fëmijëve. Po shikoni, unë e dija që në shtëpi nuk do të ndrën asgjë se shoqja ishte thash kompetente dhe psikologjisë dhe edukatës. Dhe që është më rëndësishme kjo si foshnjë, kur ka filluar të ecë, nëse kemi pas banesën e madhe në atë botë, por librat e filozofisë, psikologjisë, gjitha kanë qenë tërë sipërfaqet e murit, domethënë banesës kanë qenë të mbuluara me ato librat të Gjuldanës, profesorës Gjuldane, që thash është ndër themelues të departamentit të filozofisë dhe sociologjisë. Dhe me qenë se ajo kishte doktoratin ato, i ka kryer gjitha në botën, domethënë jashtë Kosovës, domethënë nivel reprezentativ ndërkombëtar. Aty në sipërfaqen e banesës tonë kanë qenë të mbushura me letra të saj, me aty të palosura, të klasifikuara. E ç'është interesante kjo ecte mbi to edhe si nuk i damtonte. Më thonë u rrit me letra, me asi, po ato i konsideroj si loja. Unë kënaqesha duke i parë ato nga se e shifra që po i zhvillohet ajo aftësia kognitive. Zaten edhe gjyshja e saj, domethënë ka Gjuldania,
lunte, po tash kjo kishte dëshirë me lujt me një farë Robicon. Ju keni një emision Robicon, duke zi kush e ka. Kjo që nga fillimi fillonte me lujt, pa atë pjesën e lojës e ka pas kognitive, matematikore. Dhe mu për atë u bo më mira për matematikë, më mira. Dhe ju një baba krenar. Ajo studente, dikush ka pas studiu diçka nga lemit e fizikës, kjo nga lemit e shkencave ekonomike. Edhe vitin e parë, kjo i ka ndihmu në studime, edhe pse si ka, po më njëherë sa i ka lexu, ja ka mësu. Dhe më thonë, i ka pas nismen fundamentin e shkëlqyshëm kognitiv që quhet matematikorë, të menduar të matematikorë. Dhe natyrisht ajo pjesa artistike, si të thash, e ka pas atë pjesën artistike brillante, edhe gjithmonë mësimin ja mundua jo me mësu me informacione, po si pas parimit që të mësohet, mësimi duhet jepet jo si informacione me grumbullun shport betorinave, por duhet si flak, të ndizet si flak, e mandej të vazhdon e flak. Jam fatlum që kjo flak e të menduarit kreativ të arta ka fillu shumë herë, është interesante, kjo gjithmonë mendimet i jep njërë kreative. Shpesherë dhe mentorët e saj, qoftë në Francë, ku ka doktoru atje, qoftë ma vonë ka doktoru para saj një doktorat tjetër, ata mentorët e saj kanë qenë befasuar, qoftë me prezentimin e titullit, qoftë me prezentimin e ideve, se ka shumë kreative ashtu. Për te asaj që ka prit mentori, gjithmonë. Dhe më thonë, ajo ka qenë si nismë që nga fillimi kështu jetësor i saj. Duke ditur lidhjen e ngushtë që ka babai me të bijën, ndoshta një prej momenteve, le themi, më kritike në jetën e të dyve është edhe momenti kur vajza do të martohet. Si ka qenë për juve ky moment? Më thonë, të vërtetën ishte moment shumë emocional, jashtëzakonshëm. Dhe ishte atë, ishin situatat shumë vështira, situata politike, dini si ka qenë atë, ishim në nësundim tegër, por njerëzit kishin etje për të grumbulluar, edhe na kishim një banesë, edhe na dha dikush një kushi, na dha një banesë tjetër, edhe në mosafirët atje, po atje poshtë në plato mbushën si duket etje, ose do ishin artën shumë, vajzat, shoqet, ose nuk e di, shokët e mi kushi e tjera, ose gjildanes, por mbushën jo me qina, po me mija njerëz. Edhe ajo muzika atje në atë situatë që ishte zymte në sundim tegër, edhe ishte një familje shumë nderuar, familje Grubin nga Shkupi, jo në Gjakovar, por nga Shkupi, edhe ata erdhen u befasun aty në ambient çuditshëm që u gjeneru në mënyrë shumë spontane. Edhe mu më kujtohet kur e përcolla, thash, babi si gjithmonë shfrytëzo aftësitë tua mentale, kreative. Edhe gjithmonë, çfarë se natyrisht jeta re, shtëpia re, gjithmonë tha babi unë nalsha dhe më kujtosha dhe vepresha në mënyrë kreative, e mënyrë miqësore, te i kalon në mënyrë miqësore. Edhe situatat anë miqësore, më ka mësuar baba ime, ka përcjellë dhe ti kalon në mënyrë miqësore. Kjo është ajo mëshirësia për të komunikuar me njerëzit me shoqërinë. Me siguri, sepse vetëm brenda këtyre minutave të bisedës sa shumë këshilla morëm, edhe këshilla kryesisht të cilat ju a ka dhënë ndër vite. Por tash kur ju jeni rritur, jeni zhvillu, jeni nën vetë, e këshilloni ndonjëherë babain për diçka, apo konsultoheni bashkë për diçka? Pak tepër. Pak tepër, a? Fatkeqësisht, unë jam rrit fakt që unë kam respekt shumë të madh si babë, po vetë babi e ka krijuar ambientin që mu sillun si shoqe. Domethënë, për çdo problem që kam pas, apo për çdo rast edhe të mirë që kam pas, sarë që kam dalë, me kënd kam dalë, ku kam qenë, domethënë, e ka krijuar një ambient që unë me qenë shumë lirshëm edhe me fol me ta. E ndoshta kjo ka ndikuar te unë që unë çfarë ndjej edhe e them, jo vetëm te ky, po te gjithë. Ka shumë njerëz që mu mi vënohen se kuptojnë që unë nuk e them ato pse nuk e du, po e them ato pse e du, edhe çdo gjë që e mendoj kur ta them e them për të mirë dikujt. Edhe shumë shpesh në ndoshta kemi polemikat në brendshme në shtëpi që jo po mendoj kështu, babi po mendon kështu, për çudi ndonjëherë ky lëshon pe ndonjëherë unë, vim të një konsenzus të përbashkët, mirë po, bëjmë debate mjaft të gjata. Si dhe për politikën tash, unë si marrë kërë politikë, edhe tash me qesi o kyqa, po kjo është nga shkencat ekonomike, ka lidhëmërinë. Edhe unë jam i kështu dukum në sistemin përëndimit që ato që ta mendom ta
e mendoj, a them, një lakurice. Edhe mendoj që edhe kontribuoj dhe partisë, nëse mendoj ndryshe. Prandaj edhe në kryesi atje ku asi unë t'i tregoj, mendova ndryshe, ju thash kundër. Babi tha ty qysh ti ajo pjesë e partisë apo kundër partisë. Pas edhe këto parti tjera kundër. Tha nuk bën ashtu, thash, po unë pa shoh veten si adding to the knowledge, është një farë si ti dush me kontribu me ide kreative. Se nëse si papagalli përsërit njëjta, ajo mbetet vendumra. Por megjithatë thot ti këqyrë mirëqenien tënde, se nëse e thuan mirë lakurisë, ti nuk don as parti, as jashtë partisë. Thash unë s'kom hi aty për dashni, po kom hi me kontribu në mirë. Me thonë, me kontributje dhe mendimin, sigurisht. Populli ma ka dhënë votën, po punoj për ta. Për ta, sigurisht. Ndërkohë, thuhet se fëmija i fëmijës është mjalta. Si jeni ju si gjësht, dhe me këtë do sa ta përmbyllim bisedën. Pyetje shumë emocionale. Po shikoni arti, disi edhe lkurën e ka të butë si arti. Edhe ai çuni i vogël, domethënë unë kur punojsha kështu me kompjuter kryesisht, ai zat e kokën kështu si. Me një klasi të veçantë, më ledhatoj, do më inspiroj kënë punë kreative. Por pse bëhet ai 2 metrash edhe të një seri më mirë i Kosovës, se kam mujtë me marrë me mend. Mandej në matematikë natyrisht unë pak me rigorizitet, bo dhe matematikë kanë briljant. Mandej edhe studio jashtë dhe bërë një inxhinier për kryer me kreativitet. Po tash pak po kom xhelozisë se ma ka te kalua. Edhe është ndoshta në Ballkan jo se jo me atë kreativitet të teknologjisë informative. Edhe aje ka i dalë se po janë dali, se interesant duken shumë gjajshëm edhe në pamje, edhe në mendim, edhe në qëndrim, edhe në biseda. Kështu që sarë që i thëmë po i përngjan gjyshit, ati i vëtë zemra malë. E siguri që po. Unë vërtet ju falenderoj shumë për këto bisedë të sinqert edhe të shumë të këndshme edhe që na dha detaje për familjen e juaj. Ju dëshiroj shumë punë të mbarë në punët e juaja përkatëse edhe shpresoj të takohemi prapë edhe flasim edhe për diçka tjetër në këto tilla raste që janë për të marrë shembull. Ju falenderoj nga zemra që na dha rastin që një nga familjet tona shqiptare të komunikojmë me shikuesit e juaj dhe të prezantojmë një rast nga familja shqiptare se si jemi zhvilluar prej kohërave të vështira deri më sot që tash shpresojmë me një avenir më të mirë inshallah. Shpresojmë të jetë një kujtim i bukur. Shumë faleminderit. Edhe për juve. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ne këtu me këtë bisedë kemi arritur tek fundi i emisionit për ditën e sotme. Duke ju falenderuar shumë të gjithëve për vëmendjen që e keni kushtuar programit ton, ju lutem ta kem sërish nesër me programin Mirëmëngjesi Kosovë me fillim nga ora 7. Deri atëherë ju vazhdoni të jeni në shoqëri me programet në vijim të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Bashkë miru pafshim.